u dha mbar gjithkujt që do t'i bashkohet bunkerit anti-amerikan dhe kullës madhe të korrupsionit që duan të ndërtojnë Tiranë. Çështja është e thjeshtë. Ne si kemi bërë betejat për karrike, ne kemi bërë betejat për demokratët, ne kemi shprehur bindjen tonë dhe kemi prej 2 vitesh Partia Demokratike kaloi një fazë vështirë, pikërisht sepse ne u ndam një herë për gjithmonë nga kaluara. U ndam nga non-gratat, u ndam nga korrupsioni. Disa deputet që sot çuditërisht po e mendojnë ndryshe, po duan të bashkohen me non-gratat, është bën zgjedhjen e tyre, gjithsecili bën zgjedhjen e tij, po demokrati bën zgjedhjen e tyre në kuvendin e 2 shtatorit. Ata u mblodhën për të ardhmen e Partisë Demokratike, u mblodhën për i ofruar shqiptarëve një alternativë qeverisë nesër. Tashmë ajo që mendoj është që ne duhet ta mbyllim dal nga dal këtë debat të zgjatur prej 2 vjetësh që ka ndodhur fatkeqësisht brenda Partisë Demokratike për shkak dhe me piknisjen pikërisht me shpalljen e non-gratat Sali Berishës. Disa nga këta deputet kanë qëndruar, sot më në fund dolin dritën e diellit për ata që kanë pas qëllime tjera, ata që kanë thurur intriga, ata që kanë penguar aksionin opozitar të Partisë Demokratike, të paktën gjatë një vit e pak të fundit, që kanë penguar demokratë marrin plotësisht me formacion plot në zgjedhjet e 14 majit, duke furur intriga brenda organeve të partisë.